Sot është afati i fundit për paraqitje në thirrjen e dytë publike të qytetit të Shkupit për transportuesit privat autobuseve për linjat 9, 11 dhe 12. Nga Sloboda Prevoz dhe Mac Express, asnjë vizitës nuk është paraqitur për aplikim. Transportuesit privat bojkotojnë kryetaren e qytetit të Shkupit, Danila Arsovska, e cila fillimisht u ndërpreu kontratën dhe më pas shpalli thirrje publike. Ata janë përqendruar te kryeministri Dimitar Kovacevski dhe presin takim. Kemal Muriqi nga Sloboda Prevoz tha për Mian se ashtu siç ishte rasti me njoftimin e parë për linjat 20 dhe 22, asnjë nga vizitësit e tyre nuk është paraqitur as në shpalljen e dytë për këto linja. Në thirrjet e reja të qytetit të Shkupit për transportuesit privat autobuseve nuk është paraqitur asnjë nga shoferët e Sloboda Prevoz. Tani presim takim me kryeministin Dimitar Kovacevski dhe shpresojmë se do të ndodhë sa më shpejt. Edhe pronari i Mac Express, Milorad Dimitrievski, thot se sipas njohurive të tij, asnjë nga shoferët e tyre nuk ka shprehur interesim për regjistrim në shpalljen e re. Transportuesit privat pretendojnë se u është shkëputur kontrata në mënyrë të kundërligjshme dhe presin që me vendim të qeverisë të kthehen në sistemin e transportit publik të qytetit dhe të merren vesh se si do të paguhet me ndërmjetësim borxhi që ndërmarrja e qarkullimit publik ka ndaj tyre. Ndryshe transportuesit privat një muaj më parë protestuan kundër qytetit të Shkupit dhe ndërmarrjes së transportit publik të qytetit të Shkupit për borgjet e papaguara ndaj tyre.